Përplasjet politike mes Kosovës dhe Serbisë kanë marrë sërish vëmendje rajonale dhe ndërkombëtare pas zhvillimeve të fundit në samitin e procesit të Bërdo-Brionit të mbajtur në Durrës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani akuzoi ashpër presidentin serb Aleksandër Vuçiç për tentativa të qëllimshme për të sabotuar dhe destabilizuar punimet e takimit duke sjellë me vete sipas saj një gjuhë fyese dhe arrogante që synonte të nxiste përçarje mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, pavarësisht tensioneve, liderët e rajonit arritën që në fund të dakordoheshin për një deklaratë të përbashkët, duke dërguar një mesazh uniteti dhe bashkëpunimi. Në deklaratat e saj pas samitit, Osmani nënvizoi se Kosova qëndronte në krah të së drejtës dhe ligjit ndërkombëtar, duke përmendur mbështetjen që vendi ka nga vendimi i Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë mbi ligjshmërinë e shpalljes së pavarësisë në vitin 2008. Ajo konsideroi sjelljen e Vuçiçit si përpjekje për propagandë politike dhe tha se reagimi i Kosovës ishte i bazuar në fakte dhe në qëndrime të qarta që mbrojnë integritetin dhe sovranitetin e saj. Ai, Vuçiçi, mori rikonfirmimin tonë të përbashkët që kjo shënon një bashkëpunim që ka për qëllim mbrojtjen tonë dhe përgjigja ime ishte që në tërë historinë e ekzistencës sonë si komb, ne asnjëherë nuk kemi sulmuar askënd, s'e kemi pushtuar askënd, por gjithmonë e kemi mbrojtur dhe do të vazhdojmë ta mbrojmë integritetin tonë territorial. Aleancat tona janë aleanca mbrojtëse për të na mbrojtur nga rreziqet që na vijnë nga të tjerët për Kosovën. Rreziku na vjen nga Serbia, kështu që ne do të vazhdojmë të fuqizojmë ushtrinë tonë, tha Osmani. E si duhet parë kjo qasje arrogante dhe ofenduese e Vuçiçit dhe se a duhet të ndëshkohet nga faktorët ndërkombëtarë, folën njohësit e çështjeve. Ukshini, sjellja e Vuçiçit dhe mungesa e sanksionimit ndërkombëtar. E në lidhje me këtë temë, për Bota sot foli ish-ambasadori dhe njohësi i politikave të jashtme, Sylë Ukshini. Së pari ai tha se deklaratat e Vuçiçit nuk janë incidente të izoluara, por vazhdimësi e politikave agresive e autoritare të Serbisë. Qasja ofenduese e presidentit serb Aleksandër Vuçiç në samitin rajonal, si ai i Bërdo-Brionit në Durrës, nuk përbën një incident të izoluar, por është pjesë e vazhdueshmërisë politike agresive dhe hegjemoniste të autoriteteve nacionaliste serbe, të cilat nuk e kanë braktisur ende strategjinë e vjetër të Serbisë së Madhe. Kjo sjellje është vazhdim i traditës politike të politikës së dyfishtë të Nikolla Pashiqit. Serbia paraqitet në arenën ndërkombëtare si promovuese e paqes dhe stabilitetit, ndërsa në praktikë nxit tensione, financon struktura paralele në Kosovë dhe mbështet grupe të armatosura që kërcënojnë sigurinë rajonale, siç dëshmoi rasti i Radojçiçit dhe sulmit terrorist në Banjskë. Ukshini foli edhe për mungesën e reagimeve të ndërkombëtarëve për këtë sjellje të Vuçiçit dhe mosndëshkueshmërinë e tij. Madje, ai potencoi faktin se Vuçiç është produkt politik i regjimit të Sllobodan Millosheviçit. Mungesa e një reagimi të vendosur nga Bashkimi Europian dhe Shtetet e Bashkuara ndaj këtyre veprimeve i ka dhënë Vuçiçit ndjenjën e pandëshkueshmërisë, duke e trimëruar të sillet me arrogancë edhe në forume zyrtare ndërkombëtare. Ai shfrytëzon në mënyrë të qëllimshme pozicionin e brishtë të Kosovës për të projektuar epërsi politike dhe për të imponuar diskurs dominues. Kjo sjellje përbën jo vetëm provokim diplomatik, por edhe vazhdimësi të logjikës shtetërore serbe që për dekada është ushqyer nga narrativa e dhunës, viktimizimit dhe superioritetit ndërkombëtar. Siç dihet, Vuçiç është produkt politik i regjimit të Sllobodan Millosheviçit dhe në të kaluarën ka artikuluar publikisht qëndrime ekstremiste duke kërcënuar në stilin e fashizmit të shekullit të 20 se për një serb do të vriten 50 myslimanë, njerëz të tillë nuk mund të pritet të përfaqësojnë frymën e bashkëpunimit rajonal e aq më pak vlerat europiane. Serbia vazhdon të mos e gjejë lumturinë brenda kufijve të saj aktualë, sepse që nga themelimi si shtet në shekullin e 19, çdo luftë e saj ka përfunduar me zgjerim territorial. Sot është hera e parë pas rënies së Murit të Berlinit që Serbia për shkak të dobësimit të Rusisë nuk ka arritur të zgjerohet. Krahas kësaj, ish-ambasadori e cilësoi si të nevojshëm reagimin publik të presidentes Osmani ndaj ofendimeve të Vuçiçit. Në këtë kontekst, qëndrimi i presidentes Vjosa Osmani për ta ekspozuar publikisht këtë sjellje të Vuçiçit. ishte i drejtë dhe i nevojshëm. Ai synon të demaskojë hipokrizinë politike të Beogradit. Megjithatë, mungesa e reagimit të ashpër ndërkombëtar krijon perceptimin e se Bashkimi Europian është më i prirë të qetësojë Serbinë sesa të vendosë atë përballë përgjegjësisë historike për politikat e saj destabilizuese. Ky është dështim i qartë i politikës europiane ndaj Ballkanit dhe pasojë e lidhjeve të vjetra historike e gjeopolitike që e shohin ende në Beograd një faktor të domosdoshëm për ekuilibër rajonal. Vlerësimi i qasjes diplomatike të presidentes Vjosa Osmani. Tutje, Ukshini vlerësoi punën e presidentes tonë, por që kërkoi koordinim më të thellë me ndërkombëtarët dhe ambasadat, kjo në mënyrë që diplomacia të ketë një funksion dhe harmonizim të plotë. Presidentja Vjosa Osmani ka arritur të ruajë një vijë parimore dhe të qëndrueshme në raport me Serbinë, duke e pozicionuar Kosovën si palë që mbron integritetin territorial dhe parimet e së drejtës ndërkombëtare. Megjithatë, diplomacia nuk funksionon vetëm përmes deklaratave politike dhe publike, ajo kërkon koordinim institucional, vizion strategjik dhe veprim të harmonizuar diplomatik. Në këtë drejtim, vërehen disa mangësi të dukshme strukturore, mungesa e kohezionit institucional. Shumë ambasada janë reduktuar në funksion formal e ceremonial, duke mos ndjekur prioritetet shtetërore, por agjenda personale të ndonjë udhëheqësi politik në komunikim publik brenda vendit dhe jashtë. Më shumë, ajo ka treguar përpjekjen për protagonizëm sesa një diplomaci të bashkërenduar dhe afektive. Mungesa e rotacionit të ambasadave ka prodhuar pasivitet dhe mungesë dinamike, nënvizoi ai. Më tej ai foli edhe për disa pika e që sipas tij duhet të punohet më shumë në mënyrë që diplomacia e Kosovës të jetë më e fuqishme. Në këtë pikë përmendi edhe mungesën e një ambasadori në Izrael, emërimet selektive dhe të vonuara, përveç një konsulli të përgjithshëm në Frankfurt, nuk janë emëruar përfaqësues të rinj në pozita kyçe, kjo tregon mungesë vullneti për rigjallërimin e trupit diplomatik, moskapitalizimi i njohjeve të reja, pavarësisht dy njohjeve gjatë mandatit të Osmanit, Kenia dhe Sudani, këto nuk janë ndjekur me vendosjen e marrëdhënieve të plota diplomatike duke e zbehur efektin e tyre politik. Mungesa e ambasadorit në Izrael katër vjet pas vendosjes së marrëdhënieve diplomatike, mungon ende një ambasador i dekretuar, çka përbën boshllëk serioz për një shtet që synon të forcojë lidhjet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj strategjikë. Kosovës i duhet një diplomaci institucionale e brendshme, me dokumente strategjikë të qartë, udhëzime për ambasada dhe koordinim ndërmjet Presidencës, Ministrisë së Jashtme dhe Zyrës së Kryeministrit. Vetëm përmes kësaj qasje, politika e jashtme mund të fitojë koherencë dhe efikasitet. Ndër të tjera, ish-ambasadori theksoi se nevojën për ndëshkim të Serbisë dhe Vuçiçit, derisa potencoi se provokimet në Durrës janë simptoma të një politike që nuk është denazifikuar kurrë. Në anën tjetër, sjellja e Vuçiçit përfaqëson modelin standard të politikës serbe, përpjekje për të shfrytëzuar dobësitë e brendshme të Kosovës dhe për t'i transformuar ato në kapital diplomatik ndërkombëtar. Provokimet si ai i Durrësit janë simptoma të një politike që nuk është denazifikuar kurrë, as për spastrim etnik e gjenocid të viteve 90. Ndëshkimi i kësaj politike nuk mund të vijë vetëm përmes kritikave morale, por përmes izolimit diplomatik dhe politik të Serbisë, njësoj siç ndodhi me Gjermaninë pas Luftës së Dytë Botërore, në vend të rehabilitimit të saj pa kushte, Serbia duhej të ishte demilitarizuar dhe pastruar nga strukturat politike të trashëguara nga Millosheviçi, përfshirë Partinë Socialiste që sot drejtohet nga Ivica Daçiç. Mosndëshkimi i Serbisë për krimet e saj ka bërë që e gjithë gjysma e parë e shekullit të 21 të vazhdojë të mbetet peng i destabilitetit që prodhon Beogradi, gjithmonë në sinkron me ndikimin rus dhe me përkrahjen e heshtur të disa qendrave europiane që ende e shohin Serbinë si mburojë kundër influencës austro-gjermane në Ballkan. Në këtë kuptim, heroizmi i rremë serb që glorifikon luftrat, masakrat dhe spastrimet etnike është vetëm një fasadë e një politike të vjetër ekspansioniste e cila vazhdon të përbëjë rrezik për paqen dhe stabilitetin në rajon, përfundoi Sylë Ukshini për Bota Sot. Shabani, Pa dyshim se qasja ofenduese e Vuçiçit duhet ndëshkuar. Ndërsa njohësi i marrëdhënieve ndërkombëtare Amir Shabani foli për samitin e mbajtur në Durrës, temat dhe përplasjen Osmani-Vuçiç, ai në prononcimin e tij për Bota sot kërkon ndëshkim të Vuçiçit dhe qasjes së tij ofenduese dhe kërcënuese. Samiti i Bërdo-Brionit është një samit që organizohet nga presidenca sllovene dhe kroate me qëllimin e forcimit të dialogut dhe bashkëpunimit ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, posaçërisht në planin e rritjes së BE-së për rajonin. Pas shkëmbimeve të akuzave mes presidentes Osmani dhe presidentit Vuçiç në lidhje me sigurinë në rajon, ata janë ulur përballë njëri-tjetrit gjatë këtij samiti, ndonëse tensionet mes dy vendeve akoma nuk janë ulur. Padyshim se qasja ofenduese e Vuçiçit duhet ndëshkuar dhe se Serbia tani më e ka bërë të qartë se është satelit i vetëm i Rusisë në rajon, madje shkaktar për të nisur destabilizim edhe në BE. Nevoja për reforma dhe referendum në Serbi është e domosdoshme, sepse në të kundërt vështirëson vizionin euroatlantik të vendeve të rajonit, shikuar nga politikat proruse që i përkrah vazhdimisht qeveria e Vuçiçit, theksoi ai. Krahas kësaj, Shabani vlerësoi punën e Osmanit në aspektin diplomatik, e cila ekspozon hapur politikat kërcënuese dhe rreziqet që i vijnë Kosovës dhe rajonit nga Serbia. Presidentja Osmani po bën një punë të shkëlqyer sa i përket diplomacisë së Kosovës, mbrojtjes dhe përfaqësimit dinjitoz të vendit. Ajo shfaqet në arenën ndërkombëtare rreziqet dhe kanosjet eventuale që mund të vijnë nga Serbia jo vetëm për Kosovën, por për të tërë rajonin, duke qenë referenca e duhur dhe argumentuar për dëmet, sulmet dhe spastrimin etnik që ka bërë Serbia në të kaluarën në Kosovë, shtjelloi njohësi. Ndër të tjera ai shtoi se samiti u mbajt në një kohë vendimtare për të ardhmen e rajonit, andaj samiti i Bërdo-Brionit po mbahet në një moment vendimtar për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor, ku trajtohen edhe çështje që lidhen me forcimin e bashkëpunimit rajonal në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes së kufijve si dhe ruajtjen e stabilitetit politik në rajon, përmbylli Amir Shabani për Bota sot.